kushtetutën e Kosovës. Dhe sot e pam deklarimin e zotrit Bislimi, i cili tha që asociacioni duhet të jetë në përputhje me ligjet e Kosovës. Si do ta binte çdo lider tjetër politik në Kosovë, Serbinë që ta një pavarësinë. Ajo nuk është çështja. Çështja është, po sepse kjo është problematike. Jo. Ne nuk kemi në shikoni, kemi biseduar disa herë në këtë studio. Ju kam thënë që zotri Kurti do të na dërgojë në situatë merre apo leje. Shikoni videot. Po, edhe interpretimet që i kam bërë. Sepse zotri Kurti nuk ka kurajo politike, është njeri pa vizion. Ai gjithmonë ka funksionuar si opozit. Ai është, në fakt, nëse e she, ato këshiltarët e ti, mund të them në mënyrë shumë komike, rinë tërë ditë në Facebook, sepse ata nuk kanë punë, sepse këtu nuk kemi sot, a e shini, nuk kemi as president, nuk kemi as kryetar të kuvendit, kemi vetëm një njeri. E ky njeri shkon në Bruxelles i pa përgatitur, pa vizion, pa strategji dhe pa njerëz kompetent. Në pse nuk arriti të siguroj njojen nga Serbia, Partia Demokratike e Kosovës, që ndër partit më së gjatë në pushtet, Lidha Demokratike e Kosovës, po ashtu... Partia Demokratike e Kosovës ka siguruar që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kenë një qëndrim ku e obligon Serbinë se në çfarë do procesi të negociatave do të ketë njohje në qendër. Po. Dhe tani, zotri Kurti neve, na ka obligim të na spjegoj pse nuk e kemi njohje në qendër, por e kemi zajednicën në qendër si e threat ai, apo asociacionin, por që është me e keqja, kemi edhe disa elementet të cilet janë në interes të Serbisë. Unë prapo i them, mos njohja, dialogu i përhershëm, asociacioni, kompetencat shtesë kishës ortodokse sërbe, dhe pranimi i Kosovës nëse e shenë në preambull që Kosova e pranën që Serbia të mos e njohë Kosovën. Exact. Dhe që o majkeqja, edhe në elementet tjera, zotri Kurti ja ka dhenë mundësin Serbis dhe zotrit Vučić që mos të kërkoj falje. Pra, a ty thot... Në vetëm, sepse ka të bëjë edhe me çështjen e interpretimit. Pra, të vendishëm se pa prekshmëria e kufijve dhe respektimi integritetit dhe sovranitetit të gjitha i keni në marrëveshje. Mbrojtja e pakicave kombëtare janë themelore për të gjitha këto i keni në marrëveshjet e Brukselit. Po. Nuk ka asgjë të re aty. Elementet të cilat po i them unë, të cilat janë të dëmshme, nuk janë në marrëveshjen e Brukselit. Pra, e mbani në mend çka ka thënë zotri Kurti. Cilat elemente, zonë sonë? Shikoni se si formulohet çështja e menaxhimit të pakicave. Shikoni se si menaxhu... Ajo është gati, do më thënë, shkon ka autonomia vetë qeverisë së e sërve. Po, pra, shikoni, vetëm një sent ju spjegoj. Pra, zotri Kurti ishte një politikan irrelevant i cili nuk ishte vota...